Djegësit kanë filmuar Heidi dhe Romeon, teksa po kalojnë disa ditë pushime në jug të Shqipërisë. Në videon që përqarkullon, vërehet se ata janë të shoqëruar nga Bora, Donali dhe familjarët e tjerë. Pas përfundimit të Big Brother VIP, çifti Romeo dhe Heidi kanë zgjedhur të qëndrojnë larg vëmendjes publike, veçanërisht Romeo, i cili ka munguar prej natës që u shpall finalisti 3 edicionit të 3 të Big Brother VIP dhe nuk mori pjesë në të gjitha organizimet e mëpashme, madje thuajse u zhduk edhe nga rrjetet sociale, duke u mundësuar kështu se mes tij dhe produksionit të Big Brother VIP ka një hatërmbetje për rezultatin e reality show-t. Në post Big Brother VIP, Ledioni u shpreh se Romeo ka marrë një ftesë për post Big Brother, por ata nuk kanë marrë asnjë përgjigje prej tij. Gjithashtu vërehet se tashmë ata kanë ndarë edhe rrugët në Instagram, pasi nuk e ndjekin më njëri tjetrin. Çka në kohrat që jetojmë, kjo tregon shumë. Kështu siç edhe Heidi u shpreh në post Big Brother, ata po çlodhen në privatësi, çka u ka munguar gjatë qëndrimit të izoluar në Big Brother VIP. Më te Heidi sqaroi se do të duhej të shkëputet nga Italia për të vijuar kështu romancën e saj në Shqipëri. Në postimin e fundit që Romeo ndau me ndjekësit në Insta Story, ishte një foto gra Donalit, shoqëruar me shkrimin: "Gjithmonë aty."